Në ndosje u kthye në kundërshtim me aktin normativ u dërgohet formulari edhe të Fordëve në Tiranë. Gjykata e Apelit mbyll dosjen Basha për lobimi rus, mbetet në fuqi vendimi shkallës parë, s'ka fakte për pastrim parash apo falsifikim formularësh. Koronavirusi mund të mos zhduket o bëshën ngre alarmin, ekspertët paralajmërojnë se pandemia po shkakton edhe probleme të shëndetit mendor. Shikues nderuar, ju përshëndes, do t'jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16. Ashtu, sikur se paralajmëroi, presidenti Meta dorëzojnë gjykatën kushtetuese padinë e dytë kundër shembjes së godinës së teatrit kombëtar. Kreu i shtetit kundërshton vendimin e qeverisë të pak ditëve më parë që i kaloi pronësinë e teatrit kombëtar Bashkisë së Tiranës, ndërsa thotë se akti cëron në rënd kushtetutën. Presidenti Ilir Meta është i vendosur të mbrojë teatrin kombëtar duke u drejtuar sërish gjykatës kushtetuese. Këtë radhë për të pezulluar aktin normativ të qeverisë, që e kalon atë në pronësi të Bashkisë së Tiranës. Në kërkesën drejtuar gjykatës, kreu i shtetit thotë se akti është antikushtetues, ndërsa kërkon marrjen e një vendimi të shpejtë për të pezulluar çdo procedurë. Të dy këto akte, si ligji, ashtu dhe ky vendim i Këshillit të Ministrave, shprehin qartë të njëjtin qëllim politik: prishjen e godinave ekzistuese të teatrit kombëtar. Këto akte duhen shfuqizuar nga gjykata kushtetuese, e cila duhet vendos sa më shpejt edhe për pezullimin e ekzekutimit të tyre. Por kreu i shtetit krahas betejës ligjore nuk e shmangur gjuhën ultimative. I pyetur nëse do të jetë në mbrojtje të teatrit si në rastin e kushtetutës kur organizoi tubimin e 2 marsit, Meta tha se do të jetë gjithmonë në krye të detyrës, ndërsa kërkoi që të mos e provokojnë. Presidenti është gjithmonë në krye të detyrës si në mbrojtje të kushtetutës, të interesit kombëtar, të interesit publik dhe do të jetë gjithmonë në krye të detyrës. Sa i takon do i Karagjozi që kërkon të bëj prova force me presidentin apo nuk e di me këtë tjetër, duhet ta kenë qartë që presidenti sillet me përgjegjësi maksimale, mban shënim çdo gjë. Një përgjigje kishte edhe për kryebashkiakun Erion Veliaj. Për cilin do që nuk e ka kuptuar akoma dhe që ndoshta s'ka kuptoi asnjëherë që Europa nuk është thjesht euro, por në radhë parë është kulturë. Kjo është padje e dytë që Ilir Meta dorëzon në kushtetuese kundër shembjes së teatrit, teksa e para ishte kundër ligjit special për ta ndërtuar me partneritet publik-privat, por që më pas qeveria u tërhoq, duke deklaruar se do të ndërtohet nga buxheti i shtetit. Bashkia e Tiranës vendos të shem teatrin kombëtar, madje këshilltarëve u është paraqitur rendi i mbledhjes për të premten, por pa ju vënë në dispozicion shqyrtimin e projekt vendimit, ndërsa votimi do të realizohet online. Njoftimi ka sjell tensionimin e protestuesve që në mbrojtje të teatrit do të qëndrojnë në 24 orë gatishmëri. Përmes një shkrese dhe pas një akt apo projekt vendim, administrata e Bashkisë së Tiranës ka lajmëruar këshilltarët se të premten do të votojnë për shembjen e teatrit kombëtar. Akti për shembjen e ndërtesës që prej 2 vitesh mbrohet nga artistët, bëhet e ditur se do të votohet vetëm online, madje pa kaluar në asnjë moment në konsultim publik apo marrje të mendimit. Projekti i bashkisë ende mbahet sekret, por nisma kanë nxitur tensionet me Aleancën për mbrojtjen e teatrit. Të vendosur, artistët vazhdojnë të qëndrojnë 24 orë pranë godinës, ku tashmë janë vendosur edhe policët e bashkisë. Artistët kërkojnë tërheqje prej bashkisë dhe se nuk pranojnë asnjë ndërhyrje. Këto ka nisur një proces provokimesh, e nisi Veliaj nëpër televizione duke hedhur shashka, pastaj doli nëpër deklarata dhe këto ditët këtu ka sjell njerëzit e vet, ish drejtorët e vet, ish punonjësit e vet, natën vinë këtu patrullojnë, na bëjnë fotografi, domethënë ky është qëllimi i atyre, na provokojnë, mendojnë që ne do lodhemi, ndërkohë që besoj kjo protestë dhe këto njerëz gjithë që janë këtu e kanë stërprovuar që ne nuk lodhemi. Këtu tani më teatri jonë në shtëpia jonë, kështu që neve nuk lodhemi duke ndetur këtu, se nuk mund të lodhesh duke ndetur në shtëpi. Është një gjë që ne e besojmë, do ta çojmë deri në fund dhe ne nuk të riqemi pavarësisht çfarë bëjnë ata. Këtu po ngrihet një kalam me letra me totalisht aktet pavlefshme dhe në bazë të së cilët qëndron shkelja e kushtetutës.
Më herët, kryetari i bashkisë ka deklaruar se ndërtimi i një teatri të ri kombëtar kushton 30 milion euro, shifër kjo sipas tij e papërballueshme. Reforma zgjedhore ka përfshirë në debatet forta deputetët në seancën parlamentare. Opozita e re kërkon listat hapura si kusht për të dhënë dakordsinë për kodin e ri zgjedhor. Pas dështimit për të bindur partitë e mëdha në tryezën e Këshillit Politik për ndryshimin e sistemit zgjedhor, Rudina Hajdari nuk ka arritur as të ketë besimin e grupit demokrat. 8 deputet kanë firmosur shkarkimin e saj nga grupi duke e zëvendësuar me Mëslim Urrizin me dëshirën e këtij të fundit. Në fjalën e saj në seancën plenare, Rudina Hajdari mjaft e revoltuar nënvizoi faktin se nuk do të bëhet pjesë e pazareve politike dhe këtë kërkoi ta përforcojë duke përmendur emrin e babait të saj. Mos bëni opozit duke dashur llokma. Unë nuk bëhem kur pjesë asaj opozite. Nuk bëhem kur pjesë e pazareve në këtë parlament. Jo më jo. Do kenë shumë njerëz që do më luftojnë. Unë quhem Rudina Azem Hajdari. Dhe kjo do shkoj deri në fund. Amanet e ti do shkojnë deri në fund. Mos e harroni kur. Mendoni se pakica mund të marrë peng shumicën, ose mund t'i imponohet asaj jo me argument, por me patos. Dyja këto janë fatale sepse në fund rezultojnë në hiç. Debatet për ndryshimin e sistemit zgjedhor mbizotruan në parlament, madje deputetët e pakicës kërkuan të vendosin kushte të panegociueshëm listat e hapura për reformën zgjedhore. Sa ta vazhdojnë të luajnë lojra, prania jona të Këshill duhet filloj të futet në diskutim dhe ne nuk kemi më nevojë që të merremi me lojrat e këtyre. Ta shikojmë, nëse në aparate dosjes 184, 335, 395, 384, do të bleni nga ky krau këtej. Për shkak të thyrjes së rregullave, kreu i kuvendit Gram Mozrushi përjashtoi nga seanca deputetin e opozitës Korab Litën. Pas 3 ditësh me 4 raste infektimesh, kurba e COVID-19 është rritur ndjeshëm këtë të njëjtë në Shqipëri. Numrin më të madh nga 18 rastet e reja e mban Tirana me 11 të tillë, ndërsa nga fasoneritë e Krujës vijnë sërish 4 raste. Kurba e COVID-19 në Shqipëri pësoi sërish rritje këtë të njëjtë pas 3 ditëve me 4 raste të cilat krijuan idenë se koronavirusi do të zbehej. Kryeqyteti mban vendin e parë ndërsa ndiqet nga Kruja, ku duket se fasoneritë vijojnë të jenë sërish burim infektimesh. Në 24 orët e fundit janë testuar 191 raste të dyshuar COVID-19, prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv 18 raste. Pjesa më e madhe të cilëve janë kontakte të rasteve më përparshme dhe ndërkohë hetimi epidemiologjik po vazhdon në terren. Në këtë situatë, Ministria e Shëndetësisë përsërit thirrjen drejtuar qytetarëve për të ruajtur distancimin ndaj njëri tjetrit. Rastet e sotme pozitive janë tregues se funksionimi i strategjisë së rihapjes dhe lehtësimit të masave varet totalisht nga ju. Nëse ju do të tregoni të përgjegjshëm, duke respektuar distancimin fizik, duke respektuar masat e higjienës personale, të etiketës respiratore, të mos shkruani vizita tek të afërmit për çfarëdo lloj arsye, bizneset të zbatojnë protokollit strikte të sigurisë. Do të vijmë me një situatë epidemiologjike të kontrolluar. Pavarësisht numrit të rasteve pozitive të identifikuara, situata epidemiologjike paraqitet e qëndrueshme, por që tregon qartë se kujdesi i qytetarëve duhet vazhdojë për të respektuar masat e vendosura në mënyrë që të minimizojnë sa më shumë përhapjen e virusit te kontaktet familjare apo edhe më gjerë. Deri më tani 77% të prekurve janë të shëruar, por mbeten ende 173 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Krujë, Shkodër, Kamës. Në të dy spitalet Covid janë shtruar 19 pacientë dhe vetëm 3 prej tyre janë në terapi intensive. 110 milion lek tendere janë dhënë për kompaninë Pegasus, edhe pse në 3 tendera ka rezultuar kompanie vetme pjesëmarrëse. Madje dhe në një tjetër garë, konkurrenti është skualifikuar për shkak të mos plotësimit të kritereve. Nga KLSH, këto procedura janë konsideruar të dyshimta. Tenderat me një pjesëmarrës apo kur nga garuesit vetëm një prej tyre plotëson kriteret e përfshirjes në garë janë konsideruar shqetësim i madh prej kontrollit të lartë të shtetit. Pavarësisht kësaj dhe në vitin 2020 vazhdon e njëjta procedurë. Në këtë formë, kompania Pegasus SHPK ka mundur të fitojë më shumë se 110 milion lek në 4 tendera. Në 3 gara, në 5 muajt e fundit, rezulton të ketë qenë operator vetëm një konkurrues, ndërsa në një tjetër pjesëmarrës si është skualifikuar për mungesë dokumentacioni.
Tenderi më i fundit në të cilin është shpallur fitues Pegasus SHPK është në datën 21 prill. Për objektin e tenderit reagente dhe aksesor të nevojshëm për testimin në laboratorin e agentëve infektiv, kjo kompani është shpallur fituese e lotit të parë me një total prej më shumë se 97 milion lekësh. Tenderi kryesor për blerjen e reagenteve për përcaktimin e grupit të gjakut ka një fond limit prej më shumë se 129 milion lekësh dhe është ndarë në 4 lote. Për gjatë vitit të kaluar, Pegasus SHPK ka fituar të tendera me një vlerë mbi 20 milion lek, 3 prej të cilëve janë zhvilluar me vetëm një operator ekonomik. Në prokurorimet e hapura, kjo kompani rezulton e 6 në listë e bizneseve për vlerën e lartë të kontratave që ka fituar. Gjykata e Apelit ka vendosur të pushojë gjykimin për liderin demokrat Basha dhe 2 zyrtarëve të tjerë të PD-s, Ilir Dervishi dhe Arben Ristani, të akuzuar për pastrim parash dhe falsifikim formularësh në lidhje me financimin prej $650.000 në SBA për fushatën elektorale të vitit 2017. Gjykata e Apelit ka vendosur të pushojë gjykimin për liderin demokrat Lulzim Basha dhe 2 zyrtarët e tjerë të Partisë Demokratike, Ilir Dervishi dhe Arben Ristani, të akuzuar për pastrim parash dhe falsifikim formularësh në lidhje me financimin prej $650.000 për fushatën elektorale të vitit 2017 në SBA. Në një seancë e cila zgjati rreth 4 orë, trupi gjykues i gjykatës së Apelit, i përbërë nga Shpresa Beçaj, Alaudin Malaj dhe Shkëlqim Mustafa, kanë vendosur të lënë në fuqi vendimin e gjykatës së Tiranës, e cila po ashtu kishte vendosur më parë pushimin e çështjes ndaj kreut të Partisë Demokratike dhe 2 zyrtarëve të tjerë të kësaj force. Gjykata vendosi ta shqyrtonte çështjen në dhomë këshillimi, pasi konstatoi që palët nuk kishin asnjë provë të re për të paraqitur. Avokati i Lulzim Bashës, ish ministri i drejtësisë Eduard Talimi, tha se kjo është një procedurë që ndiqet në këtë lloj çështjesh me ndryshimet e fundit të bërë në kodin e procedurës penale. Për çështje të cilat gjykohen në shkallë të parë nga gjyqtari vetëm në seancën paraprake, pasi që është edhe rasti konkret, një gjykatë në Apelit nuk ka nevojë të bëhet debat gjyqësor, por ato shqyrtohen në dhomë këshillimi nga trupi gjykues brenda një afati prekluziv për 15 ditësh. Çështja në Apel u ankemua nga prokuroria, e cila si rrallë ndonjëherë për këtë çështje ka qenë ndarë në 2 qëndrime. Prokurori Gjergji Tako kërkoi gjykimin e të pandehurve vetëm për akuzën e falsifikimit, ndërsa prokurori Ko Lysenaj kërkoi tërheqjen e akteve me argumentet se duhet të hetohet për akuzën e pastrimit të parave. Lulzim Basha u akuzua se ka fshehur financimin prej $650.000 në SBA për fushatën elektorale të vitit 2017, por sipas gjyqtarit Lazar Sallaku, fakti nuk ekziston. Në kulmin e debatit për funksionimin e institucioneve të reja të drejtësisë, deputeti socialist Adnor Shameti kërkon që parlamenti të ushtrojë kontroll mbi to për zbatimin e ligjeve të reformës. Ai shprehet për lehtësimin e kritereve për hyrjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve në sistem. Ngjeca e gjykatës kushtetuese dhe e gjykatës së lartë kanë shqetësuar deputetin socialist Adnor Shametin, i cili ishte të domosdoshme ndërhyrje në reformën drejtësi. Në një intervistë për Radio TV Ora, Shameti shpjegon se argumenti i tij nuk lidhet me ligjet, por me zbatimin jo korrekt nga ana e organeve të reja të drejtësisë. Shqetësimi im i shprehur në Komisionin e Ligjeve ka të bëjë pikërisht me këtë, me zbatimin në praktik dhe me realizimin në frymë dhe në gërm të gjithë bllokut të ligjeve organike që kanë të bëjnë me reformën në drejtësi. Disa pengesa apo zvarritje në kompletimin në tërësi të trupës së gjykatës kushtetuese nga një anë dhe gjykatës lartë nga ana tjetër. Edhe pse sipas tij ende nuk ka një propozim gati të draftuar për t'ia propozuar kolegëve të tij të mazhorancës, Shameti le të hapur mundësinë edhe për të ndërhyrë me ligj për lehtësimin e kritereve për sa i përket përzgjedhjes së gjyqtarëve dhe prokurorëve. Ndoshta po, por do t'i shikojmë hap pas hapi, pse jo të shikojmë se ku çalon puna dhe të marrim masa që ti realizojmë e ti plotësojmë këtë gjë. Por të mos shkaktuar një përplasje brenda PS-s, Adnor Shameti nuk harron të nënvizoj faktin se është dakord me kryeministin Rama që këto ndryshime të realizohen në bashkëpunime ndërkombëtare. Mbështes plotësisht edhe qëndrimin e kryeministit Rama, i cili tha që nuk ka tabu në ligjet e bëra. Nëse do të kemi sugjerimet dhe mbështetjen e partnerëve euroatlantik, pse jo të bëhen edhe korrigjime apo përmirësime të këtyre ligjeve. Reforma në drejtësi u miratua me votën e 140 deputetëve të mazhorancës dhe opozitës së atëhershme 4 vite më parë.
Rreth 111 pasuri të Fordëve janë dërguar për vlerësim në SPAK nga operacioni Forca e Ligjit që prej nisjes së tij. Deri më tani vetëm një individ ka refuzuar të plotësojë formularin e vetdeklarimit. 3 formularët e dërguar nga OFL-ja këtë të enjte 3 personave të dënuar që dyshohen se kanë krijuar pasurinë nga aktiviteti kriminal e çojnë numrin e formularëve në 64, që prej nisjes së operacionit Forca e Ligjit. Formularët janë dërguar në shumicën e qyteteve të vendit, ndërsa pjesë e vetdeklarimit janë përfshirë disa prej njerëzve më të njohur të botës së krimit. Prej nisjes së operacionit nga policia në SPAK janë dërguar për vlerësim sekuestro rreth 111 pasuri, mes tyre 80 automjete dhe 31 troje dhe objekte. Për 38 pasuri, policia ka vlerësuar operacionet e kryera në kushtet e emergjencës, ndërsa 29 raste, SPAK-u i ka konsideruar si në kundërshtim me aktin normativ. Nga SPAK-u në drejtim të gjykatës së posaçme janë dërguar 43 kërkesa për sekuestrime dhe 40 prej tyre janë pranuar, ndërsa 3 të tjera janë në shqyrtim. Pas situatës së pandemisë, OFL-ja është rikthyer me hetimet dhe verifikimet, ndërsa tashmë kemi edhe refuzimin e parë për të plotësuar formularin e vetdeklarimit. Mustafa Lici, babai i Ibrahim Licit, të cilit ju kërkua të justifikojë pasuria, shprehet se djali i tij nuk është subjekt i OFL-s dhe për këtë arsye nuk mund t'i përgjigjet pyetjeve të formularit. Pavarësisht mungesës së përgjigjes së Ibrahim Licit për të justifikuar pasurinë, OFL-ja pritet t'i referojë rastin drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit, i cili sipas ligjit i kërkon prokurorit marrjen e masës së sekuestros. Me kalimin e afatit prej 48 orësh kur subjekti nuk përgjigjet, OFL-ja vijon procedurat për bllokimin e pasurisë. Këtë të enjte OFL-ja i dërgoi formularin e vetdeklarimit shtetasve Denis Qordja, i njohur me emrin Denis Dervishi, Fation Manabejt dhe shtetasit me inicialet LD. Denis Qordja është i njohur për dënimet që ka vuajtur në akuzën e trafikut të prostitucionit. Fation Manabej është shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Roma. Gjithashtu më parë, Manabej është dënuar më 8 shtator të vitit 2007 nga gjykata e Aleksandris me 5 vjet e 3 muaj burg. Prokuroria e posaçme ka kërkuar në gjykat dënimin me burg për jetë për ish specialistin grek Eftimios Eftimiu, i akuzuar për vrasjen e Devi Kasmit në 29 janar të vitit 2018. Gjithashtu, SPAK-u kërkon edhe dënimin me 35 vite burg për bashkëpunëtorin e tij, Elton Halipaj. Prokuroria e posaçme ka dhënë konkluzionet përfundimtare për 2 të pandehurit të akuzuar si autor të vrasjes së Devi Kasmit. Për ish efektivin grek Eftimios Eftimiu, i cili sipas akuzës është vrasës me pagesë, kërkohet burgimi i përjetshëm, ndërsa 35 vite burg janë kërkuar për bashkëpunëtorin e tij Elton Halipajn. Më 29 janar 2018 në rrugën Kongresi i Manastirit në Tiranë u vra Devi Kasmi, ndërsa për ngjarjen u vënë në akuzë ish efektivi i forcave speciale greke, Eftimios Eftimiu si ekzekutor, si dhe Aurel Hoxhallari, Altin Hoxhallari, Elton Halipaj, Marvin Dinellari, Elton Hoxhallari dhe Mario Meshini si bashkëpunëtor të tij në vrasje. Prokuroria më herë ka konkluduar se këta shtetas njihen me njëri tjetrin dhe kanë planifikuar vrasjen prej disa muajsh para se ta ekzekutonin Devi Kasmin. Hetimet për këtë rast nisën fillimisht nga Prokuroria e Tiranës, e cila shpalli mos kompetencën pasi u zbulua se kishin të bënin me një grup të strukturuar kriminal me bazë në zonën e Yurshekut. Për këtë arsye hetimet i kaluan Prokurorisë së Krimeve të Rënda dhe më pas SPAK. Shtetasi grek ka mohuar akuzat duke pretenduar se janë të pabaza. Ai ka kërkuar disa herë të lirohet nga gjykata, por kërkesat i janë rrëzuar. Devi Kasmi u qellua disa herë me pistolet në kokë dhe trup. Vrasja ka dyshime se ndodhi për prishje pazaresh të kokainës në Francë dhe Spanjë. Edhe gjatë kontrollit të banesës së Kasmit, u gjetën 3 kg kokainë e 300 gram drogë, si dhe një armë automatike. Autorët e vrasjes së Kasmit u zbuluan nga kamerat e sigurisë afër pallatit ku jetonte viktima, të cilat kishin fiksuar momentin e vrasjes. Një qershori veç festës së fëmijëve shënon edhe rikthimin e tyre në çerdhe dhe në kopshte. Vendimi për t'i hapur këto institucione për disa prindër është i drejtë, pasi marrëdhëniet në punë e vështirësojnë kujdesin për familjen, ndërsa të tjerë shprehen se kanë ende frikë nga situata e pandemisë. Në ditën e fëmijëve, çerdhet dhe kopshtet do t'i kthehen normalitetit. Fëmijët deri në 5 vjeç do të rikthehen në sistemin parashkollor.
Pas 2 muajsh ndërprerje dhe izolimi në shtëpi për disa prindër dhe gjyshër, ky është vendimi i drejtë. Po si s'është që s'është po torturojmë. Patjetër, mezi po pret. Drejt, patjetër. Por ka edhe nga ata prindër që nuk do t'i dërgojnë fëmijët në këto ambiente për shkak të frikës nga pandemia. Unë për vete nuk do t'a çoj, por gjithsesi ato që e kanë menduar ndoshta e quajnë të drejtë. Normal që më trëm dhe kjo është arsye pse unë s'do e çoj, se normalisht për ndryshe do e çoj, se ajo do të rri me moshën e vet, aq më tepër që gjithë këtë kohë kemi qenë të mbyllur. Fëmin tim jo, por pastaj varet nga kopshtet, varet nga rrethanat. Po tani edhe frikësh. Ka është frikë. Për disa ky vendim është marrë në një kohë të papërshtatshme, e gjykuar edhe nga rritja me njëhershme e numrit të prekurve me koronavirus. Po tjetë për mendimin tim jo, të presim edhe pak. Është shpejt për fëmijët. Por hapja e qerdheve dhe kopshteve është një vendim i drejtë kryesisht për prindrit në marrëdhënie pune. Ka dhe prindër që punojnë e kanë vështirë, duhet të mendohen gjitha. Ndërkohë që për maturantët rikthimi do të jetë me kufizime, ku nuk do të lejohen më shumë se 12 nxënës në një klasë, ende nuk është përcaktuar diçka konkrete për rifillimin e kopshteve dhe qerdheve. Në një kohë që në Rusi çmimi i grurit është rritur në $40 për ton, situata me çmimin e miellit në vendin ton mbetet e qëndrueshme, por me luhatje të vogla. Eksportuesi më i madh i miellit, Rusia, ka rritur çmimin e grurit në vlerën e $40 për ton, për shkak të kërkesës së lartë të vendeve europiane. Por kjo situatë duket se nuk do të ndikojë në çmimin e miellit në Shqipëri. Kreu i shoqatës së eksportuesve shqiptare Alban Zusi mohon dhe zërat për rritje të çmimit të miellit e për këtë rendit 3 faktorë. Por ka një tendencë tjetër për ulje të çmimit për shkak të rënjes së vlerës dollarit dhe njëkohësisht ka përsëri një tendencë tjetër për rënje të çmimit për shkak të konkurrencës që ekziston dhe për shkak të rënjes së kërkesës në treg, sepse vërtet është përveç një dallgë të parë në fillim të marsit ose në fillim të kufizimeve, le të themi, më pas tregtia e drithrave psoj një rënje. Duhet pritur, thash edhe një herë, për të parë nëse do të ketë impakt mbi tregun vendas, duhet pritur muaji korrik. Ndërsa tregtarët e pikave të shumicës flasin për luhatje të lehtë të çmimeve gjatë pandemisë, teksa theksojnë se mielli kushton më shtrenjtë se një vit më parë. Diferenca mund të jetë 1000 lekë për kuintal, që të luan pak më shumë. Mund të thuash që është gati, bile po e ruajmë neve, se fabrikat akoma nuk i kanë ulur aq sa duhet, siç ka qenë atëherë. Po ne nga që s'kemi klientë detyrohemi të marrim më mirë, ebja thesin për 1000 lekë edhe për 500 lekë, se s'kam çfarë bëj. Megjithatë, administratorët e furrave shuajnë çdo dyshim për rritje të çmimit të bukës. Edhe në këtë nivel që, domethënë, s'ka çfarë të blej, populli, kupton? Është fukarallik i madh. Sepse biznesi tani duhet të mbijetojë, edhe nuk mund të tregojmë të padrejtë nga një farë mënyre që ne duhet të mbijetojmë në këtë krizë që është. Sipas Instat, edhe vlera e miellit e importuar në 3 mujorin e parë të vitit 2020 mbetet e përafërt në nivele me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Do të zhvendosemi tani në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakt për aksionin e opozitës. Po përgatitemi të lëmë pas krizën e koronavirusit, por jemi gjithashtu në një krizë politike. Do të diskutojmë në lidhje të drejt për drejt me Skype me nënkryetarin e PD, zotin Edi Paloka. Zoti Paloka, të përshëndet, shpresoj të jesh mirë dhe të falenderoj për intervistën. Përshëndetje Gjoj, falenderit edhe unë ju uroj gjithë mirë aty. Edhe për ju. Zoti Paloka, është ironike, për para 2 vitesh kemi qenë në këtë studio dhe ju paralajmëruat atë që u fut në histori, ndoshta si vala e protestave të opozitës. A jemi ende në të njëjtën situatë, ka një perceptim se opozita po përgatitet protestojë sërish? Në fakt, po të flasim për situatën politike, ekonomike, sociale, gjithçka vetëm është përkeqësuar. Dhe ajo që unë e kam thënë në përsëris dhe që është bindja e opozitës, po me sa duket dhe e shumicës shqiptarëve, sot si shpjegojnë gjithë sondazhet, e keqja do të marrë fund Shqipëri vetëm me largimin e Ramës dhe të saj qeverie. Kështu që një orë më parë kjo qeveri të largohet, një orë më parë shqiptarët do të fillojnë të rikthehen normalitetit dhe rregullimit të jetës tyre. Kështu që opozita normalisht ka synim, çdo opozit pranë botë ka synim të vijë në pushtet,
kurse për opozitën shqiptare kjo është një jo vetëm domosdoshmëri, por është një kërkesë imediate. Zoti Paloga, ka një proces negociator që po ekzekutohet kryesisht me diskutimet për reformën zgjedhore. Të paktën ndërkombëtarët e kanë lakuar si një mundësi që mund të shtrojë palët në një diskutim më të gjerë. Sa e kënaqur është Partia Demokratike nga ecësuria e kësaj tryeze dhe a mund të ketë një konsensus? Reforma zgjedhore është një nga kushtet që Bashkimi Evropian, Bundestagu i ka vënë Shqipërisë dhe qeverisë shqiptare për të realizuar më pas hapat e mëtejshëm drejt integrimit të Shqipërisë, siç është hapi i parë, hapja e negociatave. Siç jeni ndjeni, ka qenë këmbgulja e Partisë Demokratike dhe opozitës për ta nxjerrë Ramën jashtë nga parlamenti, nga ky parlament që tashmë nuk ka më as një pik legitimiteti, dhe përveç se po bëhet qesharak para syve të shqiptarëve, po e çon këtë situatë që është e rënduar mjaft, po e bën edhe më të rëndë akoma. Pra, pika e parë ishte që Rama doli jashtë parlamentit dhe u detyrua tulet në tryezën e reformës për të plotësuar pra këtë kërkesë të Bashkimit Evropian. Por duket dhe reagimet e tij dhe qëndrimi i përfaqësuesve të tij në këtë tryezë kanë treguar pikërisht këtë që unë sapo thash, që ulja e tij në tryezë është e detyruar dhe ai po bën çdo përpjekje për jo vetëm për ta ilegjitimuar tryezën, po mbas edhe për ta eliminuar. Deklaratat e tij të fundit, të cilat krijuan dhe debatin e djeshëm pastaj, siç e ndoqët dhe ju në tryezën e përfaqësuesve, sepse duhet bëj një sqarim. Ai nuk është komiteti politik, 4-shja, pra përfaqësuesit 2 me nga 2 të palëve nuk është komiteti politik, këshilli politik. Këshilli politik përbëhet nga 10 antarë, nga përfaqësues të gjithë partive. Ata janë përfaqësuesit e deleguar të këshillit politik. Pra dhe debati djeshëm lindi si pasojë e reagimit të Ramës duke hedhur poshtë a priori disa nga kërkesat që opozita ka paraqitur në tryezë për të diskutuar dhe për të negociuar. Dhe ndërkohë që tryeza pretendohet se do të vazhdojë me këto negociata, del Rama dhe deklaron prerazi se kërkesat e opozitës nuk pranohen. Qartazi kjo është një tentativë për të prishur tryezën apo për ta delegitimuar. Ndërkohë, dije, nuk e di për shkak të reaksionit qëndrimit të opozitës, apo mbas edhe indikuar i është bërë presion mbas edhe nga faktorët jashtëm, Rama u detyrua të zbythet nga qëndrimi i tij i mparshëm. Këtë e deklaroi përfaqësuesi i tij Gjiknuri, i cili siç e ndoqët dhe ju, tha që çdo gjë është për të diskutuar, asgjë nuk është e prerë, pra praktikisht u tërhoq nga deklarata e Ramës. Megjithatë, thash tryeza dhe reforma zgjedhore janë vetëm një pik që na çojnë drejt integrimit, është një kusht, një nga 15 kushte tashmë të Bashkimit Evropian. E mbani mend se kemi filluar me 5 dhe mbas çdo viti na janë shtuar kushtet, sot jemi në 15 kushte për hapjen e atyre të famshmeve negociata. Thash edhe një herë dhe e përsëris e kam thënë dhe herë tjera. Reforma zgjedhore është një kusht, është një nevojë për të pasur dhe për të krijuar një ambient më të sigurt për zgjedhjet parlamentare, por absolutisht nuk është ai kushti që përcakton nëse zgjedhjet janë ose jo të lira. Nëse nuk ka vullnet politik, konkretisht nga qeveria, nga Rama, për të zhvilluar zgjedhje të tjera dhe të ndershme, asnjë reformë zgjedhore, asnjë kod zgjedhor nuk e zgjidh problemin. Prandaj ne këmbgulim tek qeveria tranzitore, e cila do të krijonte dhe kushtet politike, duke eliminuar vullnetet e palëve,
për zgjedhjet të lira dhe të ndershme. Një nga pikat kryesore që në qasjen e opozitës mund garantoj zgjedhjet të lira dhe të ndershme është pikërisht edhe qeveria teknike. Jemi në fakt pak ditë larg përvjetorit tretë marrëveshjes së parë mes kryeministrit Rama dhe liderit të opozitës Basha. Mund të përsëritet një tryezë e dytë në kushtet kur Këshilli Politik i Reformës shpalli mos kompetencën në thonjza për të diskutuar mbi mundësinë e qeverisë teknike? Nuk ka asnjë ngjashmëri dhe asnjë mundësi që ripërsëritet tryeza e famshme e 17 majit, një tryezë ku u duk sigur u arrit një kompromis, por kompromis me një të pabes si Rama, me një të paburë si Rama, është vërtetuar tashme që nuk mund të ketë, dhe Zoti Basha dhe kushdo tjetër e ka deklaruar qartazi se tryezë me Ramën nuk mund të ketë më. Do të ketë bisedime për të arritur një marrëveshje midis pozitës dhe opozitës për të pasur zgjedhje të lira dhe të ndershme, por kurse si nuk do të ketë me një tryezë për t'i bërë qefin Ramës, për të bërë lojra si ato që bëri në tryezën e 17 majit. Qeveria që ju përmendet, pra ajo e zgjedhjet të fundit, nuk ka gjithashtu lidhje me kërkesën që ne kemi sot për një qeveri tranzitore. Ishte tjetër rast ai që u realizua dhe si që pat, përveç faktit që përfaqësuesit e opozitës arritën të dokumentojnë manipulimin e zgjedhjeve, nuk solli në fakt realizimin e zgjedhjeve të tjera dhe të ndershme. Kjo që ne kërkojmë sot është absolutisht e ndryshme. Kërkojmë një qeveri që mos ketë lidhje me asnjë nga partitë dhe që të garantojë le të themi mbajtjen larg duarve politikës nga zgjedhjet. Zoti Paloka, gjithsesi, në krahasim duke mbetur tek 2017, opozita ja doli që të merrte gjysmën e qeverisë, mes tyre dhe ministri të rëndësishme si ajo e brendshme dhe e drejtësisë. Por të dy ministrat që u propozuan nga ju, Zoti Bardhi dhe Demiraj, u ankuan për mos përgjigje ndaj strukturave. Si mund të arrihet në caktimin e emrave kredibil në drejtim të ministrive që mund garantojnë edhe më pas shmangjen e influencës administratës shtetërore mbi procesin? Pikërisht kjo është ajo që unë theksova dhe ndryshimi midis kërkesës sot dhe asaj që u realizua me 17 maj, edhe pse ne vum gati gjysmat e ministrave, fakti është që ata përveç se të dokumentonin manipulimin e zgjedhjeve nuk patën asnjë mundësi tjetër për të shmangur manipulimin e zgjedhjeve. Edhe vetë ministri i brendshëm ishte i pafuqishëm sepse drejtori i policisë që merrte urdhra direkt nga Rama, as nuk zbatonte porositë e ministrit. Pra, praktikisht, edhe një herë them, ata ministra që ne vendosim qeveri, thjesht dokumentuan manipulimin. Duke pasur pikërisht edhe shembullin, edhe përvojën e asaj që ndodhi në 2017, ne kërkojmë një qeveri ku politika tjetë jashtë. I pari Rama. Rama nuk mund tjetë më në qeveri, sepse me një kusht të tillë i bie që gjithë administrata do të vazhdoj të zbatoj urdhrat e tij, siç bëri në 2017, dhe të jetë, siç thatë dhe ju, jo funksionale një qeveri ta quajmë si duam pastaj teknike tranzitore, nëse aty do të ishte Rama apo ministër në një nga funksionarët e tij politik. Për këtë arsye kërkohet një qeveri që mos ketë lidhje as me politikanë të pushtetit sotëm dhe as me ata të opozitës, për një qeveri që t'i largojë duart e politikanëve nga zgjedhjet. Dhe sigurisht në një rast të tillë edhe administrata do të detyrohet të zbatoj ligjin, sepse ne kaq kërkojmë. Ne kërkojmë një qeveri që të zbatoj ligjet shqiptare. Dhe nëse do kemi një qeveri të tillë, absolutisht edhe nënpunësi më i fundit do të detyrohet të zbatoj ligjin, përndryshe nesër do të përgjigjet me ashtu siç e kërkon ligji.
Zoti Paloka, në ambientin publik është diskutuar edhe ideja e listave të hapura. Mund të jetë kjo një pikë që të sjellë distancim të mëtejshëm të politikës nga bota e krimit, pra zgjedhja e drejt për drejt e kandidatëve nga ana e qytetarëve? Unë kam 30 vjetë në politikë, Gjoj. Jam themeluesi i Partisë Demokratike dhe prej shumë vitesh edhe deputeti i Parlamentit Shqiptar. Shqipëria ka provuar disa sisteme, disa forma. Ne kemi pasur dhe majoritar. Unë jam zgjedhur deputet me sistem majoritar, pra ballë për ballë. Dhe kanë qenë zgjedhjet më të vështira të Shqipërisë, absolutisht mbas 97-s. Në 2001, kur unë u zgjodha deputet në majoritar, më është dashur të përplase me banda, me policinë e shtetit, me shërbimin informativ dhe me shumë grupime tjera. Dhe ja arrita të fitoj mbas, po të them, një përplasje gjigande. Pra, ishte majoritar, unë vërtet u zgjodha, shumë kolegë mi nuk ja dolën, u manipuluan deri në fund, deri në gjykatën kushtetuese vajti manipulimin 2001-shin. Pra, çfarë dua të them me këtë? Me këtë dua të them që nuk është çështje sistemi në Shqipëri. As futja e bandave, as futja e kriminalëve, është çështje vullneti politik. Edhe majoritar, madje, duke u rikthyer edhe një herë, fakti që arsyeja pse ne kaluam në një sistem proporcional, ishte pikërisht kjo. Sepse që në 2005-ën filloi të futet paraja e pisët, filluan të futen bandit, po nga Partia Socialiste, dhe kjo ishte arsyeja pse ne menduam kalojmë në një sistem proporcional, duke ju dhënë më tepër mundësi partive që të zgjedhin, duke presupozuar që në një rast tillë kryetarët e partive dhe kryesitë e partive do të zgjidhin ajkën e shoqërisë shqiptare që do të ballafaqohej pastaj me vota. Por kjo nuk zgjati shumë, edhe me këtë metodë Rama ka meritën në thonjza të gjej mënyrën për t'i futur prap kriminalët edhe me këtë sistem politik, si që fut në fakt edhe me zgjedhjet lokale që janë praktikisht një zgjedhje majoritare, sepse janë kokë në kokë. Pra nuk është sistemi që pengon apo e zgjidh çështjen e futjes kriminalëve, të banditëve, të parës pisët në zgjedhjen në Shqipëri. Është vullneti politik dhe sa tjetë Rama, aty të harroni se çdo lloj sistemi, me lista të hapura të mbyllura, me sistem majoritar, proporcional, pra çdo formë që të gjejmë dhe që ne e kemi provuar, prap nuk do të funksionojë. Duhet larguar Rama dhe ata si Rama që mbështetjen e shohin vetëm te kriminalët dhe tek parat e pista. Ndryshe, pa një vullnet të pastër, të qartë politik për të pastruar politikën nga krimi dhe nga korrupsioni, edhe një herë them, nuk ka sistem, nuk ka formulë që na jap zgjidhjen. Zoti Paloka, teatri kombëtar duket se po shkon drejt shembjes. Partia Demokratike është angazhuar në mbrojtje të artistëve që gjithashtu kanë prej më shumë se 2 vitesh kanë qëndruar përpara teatrit, duke mbrojtur atë në limitet e konfrontimit fizik. Do të vazhdojë mbështetja e opozitës ndaj kësaj kauze? Në fakt, ne nuk jemi thjesht në mbrojtje të artistëve. Ne jemi ngritur të mbrojmë një kauzë edhe më të madhe se sa ajo e një godinë e teatri. Sepse, siç e kemi deklaruar, siç e kemi faktuar, këtu kemi të bëjmë në radhë parë me një çështje të madhe korruptive. Një korrupsion i hapur, i bërë publik dhe i faktuar në çdo hap të tij. Ju e shihni me sa këmbgulje Rama ka 20 vjetë që kërkon të realizoj këtë, dhe shihni me sa këmbgulje, hap pas hapi kërkon dhe nuk heq dorë, megjithëse janë ngritur kundër jo vetëm artistëve shqiptarë, jo vetëm opozita, jo vetëm qytetaria e Shqipërisë, i është ngritur kundër Europa, organizatat më të rëndësishme të mbrojtjes monumenteve të kulturës, dhe i prap këmbgul. Pse? Sepse janë miliona euro që luajnë, dhe para milionave Rama nuk shef gjë tjetër. Presidenti i Republikës tha një frazë sot e dëgjova për teatrin, sepse siç e dini dhe ai ka çuar çështjen gjykatë kushtetuese, për Ramën Europa është vetëm euro.
Në fakt Europa nuk është euro. Europa ka vlera. Ne të paktën opozita shqiptare e kërkon Europën për vlerat që ka, jo për eurot siç e kërkon Rama. Pra Rama është i vendosur të realizojë këtë grabitje, këtë dhunim të traditës, të kulturës, të fyej edhe artistët dhe historinë e artit dhe të kulturës shqiptare. Sot e patë se ç'bëri përfaqësuesi ai e denj parlament Spiro Pali, e cila i fyeu dhe i ofendoi gjithë artistët, gjithë aktorët shqiptar në mënyrën më rrugaqërore, do thoja. Pra Rama është gati të bëjë çdo gjë, të shkel mbi çdo gjë, vetëm të realizojë këtë qëllim të tij për të grabitur, sepse ai është qëllimi i tij. Nuk është thjesht një inat prej adoleshenti. Edhe ajo është pjesë e personalitetit Ramës. Inati prej adoleshenti për të arritur ca qëllime meskine. Por qëllimi kryesor është grabitja e milionave. Për këtë bëhet loja. Një herë kalojnë parlament me ligj për t'ia dhënë fushës privatit me cilin kishte bërë marrëveshje, tashi i hasi sharr angozh në atë formë e kaloi tek ushtari i tij bindur, që nuk dua t'i them në emër tjetër, një qenie e neveritshme si ai që kemi në krye të Bashkisë Tiranës, i cili ka marrë dhe në këtë rast përsipër të realizoj pisliqet e Ramës dhe me sa duket këto ditë pritet që të reagojnë. Mbështetja e Partisë Demokratike ka qenë, është e konfirmuar, sot ju e dini në orën 4 kryetari i Partisë Demokratike ka pasur dhe një takim me Aleancën për mbrojtjen e teatrit. Unë për fat keq nuk arrita të marr informacion sepse isha në lidhje me ju, duke pritur lidhjen me ju, por ajo që mund t'ju konfirmoj është mbështetja e padiskutueshme. Ne kemi dhe një marrëveshje me Shkrim, ku jemi angazhuar për çfarë ne jemi gati të bëjmë sot dhe nesër për të mbështetur teatrin si simbol të kulturës dhe të traditës shqiptare. Jo thjesht si një godinë me tallash apo pa tallash, që e thot ai tallashi që kemi në krye të bashkisë. Zoti Paloga, një tjetër çështje që ka prodhuar debat në ambientin publik e qenë edhe ideja e propozuar nga maxhoranca për legalizimin e kanabisit. Dhe shihni si një mënyrë për të rregulluar këtë treg të jashtëligjshëm në Shqipëri apo si një dorëzim përpara botës krimit? Në fakt, para botës krimit Rama është dorëzuar me kohë, ka erdhi në pushtet nëpërmjet botës krimit, dhe që ditën e parë që ka ardhur në pushtet, ka qenë thjesht një shërbëtor i krimit. Pra, nuk është thjesht kjo arsyeja, arsyeja janë zgjedhjet që janë mbas i viti, mbas 6 muajsh, apo kur duhet mund të jenë. Dhe Rama nuk ka më asnjë mundësi, të gjitha sondazhet e tregojnë, mjafton dalësh në rrugë dhe e kupton, e ka kuptuar dhe ai, sado që përpiqet të luajë rolin e indiferentit, e ka kuptuar se nuk ka më asnjë mundësi, çfarëdo që të bëj. Të gjitha provat, manipulimet dhe provat që bëri edhe në 2017 do t'i kaloj, por ai e di që në asnjë mënyrë, në asnjë formë dhe asnjë shans nuk ka për të dalë dhe një herë i fituar në këto zgjedhje. Thash, të gjitha manipulimet po t'i bëj, me gjitha shashin, me gjithë drogën, me gjithë kriminalët, me gjithë paratë e pista që hodhin 2017, ai prap nuk ka asnjë shans. Kjo është tentativa e fundit për t'i dhënë legalizim jo asaj që deklaron ai kanabisit mjekësor. Ai kërkon me këto deklarata të legalizoj mbjedhjen e kanabisit që tashmë ka filluar në mënyrë masive njësoj si para zgjedhjeve të 2017-s. Ai me deklaratat e tij kërkon t'ju thot atyre që ka pas vazhdoni punën sepse parat tuaja dhe bandat tuaja më duhen për zgjedhjet që po vinë. Kjo është arsyeja, por edhe një herë them, e kam deklaruar më parë, kemi deklaruar edhe si opozit, Ramës i ka mbetur thjesht të gjejë mënyrën si do largohet. Nëse do vazhdoj me këto mënyra, apo me deklaratat e tjera që bën se do të marrë nën kontroll të gjithë administrimin e zgjedhjeve, duke vendosur ai vetë
komisioner e ku dion se çfarë, nëse do të vazhdojë me këtë mënyra, ai të zgjedh të largohet si Gaddafi. Sepse vetëm këtë kam dorë, të zgjedh si do të largohet, do të lejojë shqiptarët votojnë dhe do largohet me votë lirë, apo do tentojë deri në fund të dhunojë dhe do largohet pastaj me atë mënyrën tjetër. Ndërkaq, Rama ju ka ftuar gjithashtu për unitet për çështjen e integrimit. Opozita e ka refuzuar këtë ftesë me arsyetimin se është një ftesë e pasinqertë. Mund ta dëmtoj polarizimi i politikës dhe mungesa e një uniteti në këtë drejtim pranë bisedimet me BE-n? Opozita ka bërë më shumë se sa mund bënte çdo opozitë tjetër në botë për integrimin. Absolutisht jemi ofruar, kemi votuar çdo ligj që ka qenë i domosdoshëm për integrimin, kemi ofruar bashkëpunimin ton sa herë ka qenë e nevojshme, siç po bëjmë dhe tash me uljen dhe me reformën e kodit zgjedhor, por të ulemi në tryeza për të bërë show Rama mbas kërkesave krejtësisht hipokrite, është gjëja më e panevojshme dhe e pavlerë. Rama thjesht kërkon të bëj show-un e fundit, tregohet si interesuar për integrimin, që në fakt është krejt e kundërta. Nëse Shqipëria ka arritur këtu ku është, mbas 7 viteve qeverisje prej Ramës, ne nuk kemi bërë as edhe 1 centimetër përpara, përkundrazi. Ju thash dhe më parë, nga 5 kushte që kishim për hapjen e negociatave, sot kemi plot 15 kushte të tilla. Rama duhet bëjë detyrën të plotësojë gjithë këto kushte që ka vënë Europa dhe vetëm kështu shqiptarëve do t'i japet rruga. Unë dhe besoj edhe asnjë nga opozita nuk ka më pikën e shpresës se Rama do të vazhdojë të ecë në rrugën e integrimit, përderisa për 7 vjet s'ka bërë asnjë hap, nuk besoj se do të bëjë tash një centimetër më tepër. Pra, edhe në këtë pikë e vetmja mënyrë që Shqipëria të ecë drejt integrimit është largimi i Ramës sa më parë, largimi i kësaj qeverie sa më parë. Zoti Paloka, po kthehem edhe një herë në vend për një pyetje të fundit, është përfolur nga opinionistët paktën për një përçarje ose keqkuptime të mundshme mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. U fol gjithashtu edhe për një flirt politik mes presidentit dhe kryeministrit. Paktën për raportin opozitar, ka krisje në këtë marrëdhënie? Kjo tregon vetëm se sa i dëshpëruar është Rama në këtë moment. Gjitha këto janë përplasje, hedhje përpjet të Ramës që e shpresën e fundit tek përçarja e opozitës. As nuk ka dhe as nuk do të ketë përçarje të opozitës. Nëse ka një gjë që na bashkon, jo vetëm ne si opozitë, por sot gati 80% shqiptarëve është pikërisht largimi i Ramës. Ky është hapi i parë. Dhe një herë, jo vetëm nuk ka përçarje në opozitë, por sot më shumë se kur jemi të vendosur që me gjitha mënyrat ta largojmë këtë njeri dhe sa më shpejt nga qeveria. E qartë. Zoti Paloka, faleminderit edhe një herë për intervistën. Faleminderit për jush. Mirë, shikues nderuar, përpara se mbyllim hapësirën informative, do të ndjekim edhe parashikimin e motit. Të falenderoj. Të dashur teleshikues të Radio Televizionit Ora, ju ftoj të ndiqni motin për sot dhe nesër në vend